edhe faktin që nuk është lejuar që të kontaktoj me dy të arresture duke qenë se është avokat i tyre. Po në kështë e paka shumë e gjitha që faraj tregoj këto. Ajo që duhet të theksoj që është diskrepancë midis qasjes përfaqësuesve serbë, sepse në momentin kur ne i filmojmë gjatë ditës për të pasqyruar atë se çfarë po ndodh, për ta merret sikur solm nga ona jonë, sikur po provokojmë, sikur po ofrohemi shumë afër tyre. E në një moment tjetër, ata vetë naftonë, si që ishte edhe avokati i dy të arrestuarve. Për të komunikuar, për të biseduar me juve. Ashtu ndodhe me përfaqësues të listës serbe.